Më 14 maj do të ndëshkoj me votë shmendurin e rilindjes, kështu ka thënë nga dur si kryetari partisë së Liris Ilir Meta, i cili nuk i ka kursuar kritikat ndaj qeveris Rama. Gjatë fjalës e ti, Meta u shpre se pushteti vendor në durës, në gjithë këto vite, ka qenë vetëm në duart e një njeriu, duke shtuar se kjo nuk duhet të vazhdoj, pasi parat vetëm po vithen. Ajo që ka ndodhur në gjithë këto vite në Shqipëri, është një shmenduri që duhet ndëshkuar me votën e poplit të durës dhe gjithë Shqipërisë. Të ndëshkojmë këtë neglijencë, shpërfilje që ka treguar Rilindja ndaj Durrësit, të gjithë votojmë për kandidatin e opozitës bashkuar për kryetar bashkie, zotin Igli Sara, që e njihni të tërë, të japim mundësinë që të provohet, të përkrajmë Partinë e Lirisë që do të jetë një garante në Këshillin Bashkiak, që problemet tuaja të ngrihen dhe që çdo taksë që ju paguani dhe çdo e ardhur që krijohet në Durrës të shkojë vetëm në interesin tuaj dhe aty ku është interesi juaj më i madh dhe më etik. Durrësi është vënë në shërbim të një pakice uzurpatore. Ka dhe 28% të buxhetit të vjetor të bashkisë për inceneratorët në Tiranë, Durrësi. 9 milion euro, 28% e gjithë buxhetit të bashkisë Durrësit. Po që bëhet me ato 9 milion euro? Ato vidhen, shkojnë gjitha të offshore në Hollandë dhe patju. Ati në generator s'ka, djegje s'ndodh, diferencim nuk ndodh, asgjë nuk ndodh, ati e groposje primitive. Kreu i partisë Liris Ilir Meta ka thënë se 14 maj do t'je triumfi opozitës. Edhe 60 ditë për t'i thonë po ndryshimit. Ndaj, erdhë momenti të ndëshkojmë rilindjen me votën tonë. Ne do t'arim një rezultat historik në 14 maj, edhe Durrësi do tjetë aji i 2005-ës. Si pas Metës, opozita duhet të mobilizohet për t'i thënë stop korupcionit të kësaj qeverie, që vetëm grabit pasi pushteti duhet të kthehet qytetarve.